Jemi në këtu rësërish në studio, do vjojmë flasim për censin, i cili nis nesër, dhe kolegu Gjensil Shkëmbi ndodhet në një zonë minoritarit, minoritetit Macedonas, ndodhet në Pustec. Gjensil, përshëndetje. Shoqë jemi me zotin Vasil Serjovski aty, shoqë pas jush liqenë e Prespës dhe ishullën Maligradit, por nuk do flasim për turizmin këtë pjesë parë, do flasim pas se bisede për censin, por dalë ty linjën, kështu që drejtoj ditë gjitha pyetjet dhe vijo. Ti jam mirë njohës. Faleminderit. Në ndodhem fakt në bashkinë minoritare të Pustecit ashtu siç ju e that me ish deputetin Vasil Serjovski, një nga zërat më të fuqishëm politik duhet thënë kjo të zonës. Instat 2000 e këti viti që po bëhet, më duket sikur ngjall gjithmonë debat. Gjithmonë kur bëhet këtu instati. Kjo është e vërtetë apo është? Kur bëhet censusi Gjensil? Jo, në Pustec deri tani nuk ka pasur një problem për censusit në vitet e kaluara, sepse këtu gjithmonë ka jetuar një pakicë kompakte maqedonse, dhe si në census e fundit të 2011-s, këtu 100% banorët janë deklaruar Maqedonas, si shka qënë. 100% Maqedonas? 100% Maqedonas, po thuaj se 97% për 99 mund të jetë, thua që janë Maqedonës dhe plus ka mikset, martesat, me ndonjë... Unë jam në rolin e gazetarit, po më lejon të bëjmë debat bashkëve. Jo, pa tjetër, jo, edhe po ka pasur debate në vitet e kaluara për zonat të tjera ku jeton komuniteti Maqedonës, zona e Gorës, zona e Gullubërdës, ku nuk njëhet minoriteti Maqedonës. Këtu ka qenë debati, po jo në Pustec. Po, këtë vit në Pustec, këtë radhë, ky census është, si të thua, ndryshe nga censusit e tjerë, sepse kemi një faktor tjetër që ndërhyn në punët e brendshme të Shqipërisë, që është Bullgaria, dhe njëhet... Ndërhyn? Po, pa tjetër që ndërhyn dhe kemi një ndërhyrje brutale në punët e brendshme të Shqipërisë dhe që nuk ka asnjë reagim nga autoritetet shqiptare, nuk e di pse, nuk thon, unë i kam të pak të 16 vjen që meret aktivisht me të drejtët e mikrotit të Maqedonas, po dhe tani nuk kam parë një ndërhyrje të shtetë tjetër në Shqipëri në këtë mënyrë siç po e bën Bullgaria.